while in the village of Ada in Kosovo. Të shpëtosh një fëmijë dhe të arrisësh si tëndën duke rrezikuar jetën. Kjo është historia e Hajrie i Meri Mihailiçit, një grua e komunitetit Roma që shpëtoi një vajzë të vogël hebreje në Kosovë gjatë Luftës së Dytë Botërore. She learns Ajo vajzë, Esther Acevic, sot Esther Levi, edhe sot e kujton se si u rrit si bija e Hajries. Pas 5 vjetësh bashkë, kur u mor vesh që vajza ishte e breje, atë e morën dhe e dërguan në një jetimore në Serbi, ku më pas me gjithë u bashkua me të hëmën, ajo nuk e haroj kur hajrien. Regjizori kroat Jakov Sadler thot se hajria është vet e vetë një cigane në botë që ka marë titullin më të lartë të Izraelit njërës kurajos të kombeve. A i thot se guzimi hajries është edhe mëj veçantë, pasi edhe komuniteti Roma ishte në shënjestër të nazistëve. That... A mund të imaginoni në këtë situatë të të mërshme të jeshtë cigane, të a kesh jetën të rezikuar dhe të kesh kurajon të shpëtosh një vajs të vogël e Ana A në kohen pasar se një familje e lindur e rritur në vlorë, ishte një nga organizatorët e aktivitetit. Êshtë this... mrekullueshme se si ajo fëmi e vogël është ende gjallë dhe që u shpëtua nga një cigane në Kosovë. Mbrëmja ishte përkushtuar gjithashtu edhe rolit të shqiptarve të Kosovës që shpëtuan hebrejnë dhe ndihmuan me kalimin e tyre në Shqipëri, i vetmi vend ku ata ishin të mbrojtur në Evropë. We are Albanians from Albania, we are Albanians from Kosovo. Ne jemi shqiptar nga Shqipëria, shqiptar nga Kosova dhe njerëzit e dinë më shumë për shqiptarët që i shpëtuan të gjithë hebrejtë e tyre. Por, për mua ishte një mision i paplotësuar sepse unë tregoj gjithmonë se si Shqipëria i shpëtoj hebrejtë, sepse shpëtoj familjen time, por nuk të gjoheshin shumë histori për Kosovën. Pjesë e këtyre historive ishte ajo e Preng Ulit, i cili si sekretar i përgjithshëm i prefekturës së Prishtinës gjatë luftës, shpëtoi shumë hebrej. Gjergj Uli është krenar për ta atin, i cili vuajti edhe në kampin e Gracit dhe thotë se ai ishte një idealist. Êshtë, është, është kënaqësi dhe është vërtet që është nder, është nder dhe unë jam i entuziazmuar që kujtohet një tjetër në ishin një tjetër popull, kujton timat, për atë që a i bëri, kjo është një mjërësimi i i asaj që a i vërtet e bëri dhe ishte jo pak e rëndësishme. Për të nderuar kujtimin dhe kontributin e preng ullit, artisja Masha Roth, një thëmi e e holokaustit, kishte bërë një vepër arti që ja dhaj gjergjit. Ines Demiri, diplomate në konsulatën e Kosovës dhe një nga organizatorët, ka një pozicion të veçantë. Gjyshi i saj shqiptare shpëtoi gjyshen e saj hebreje dhe më pas ata u martuan. And as a daughter belonging to both Ju i jesh si një biçë që u takon të, të dy popujve të lashtë, hebre dhe shqiptar, që të dy kanë përjetuar vuajtjen dhe brutalitetin, jam krenare që ta quaj Kosovën shtëpinë time dhe krenare për popullin tim që shqiptoi hebrejt në kohën më të vështirë të historisë së tyre. Për Ardian Hasanajn, një pjestar e audiencës, simbolika ishte shumë e ndjeshme duke qënë se kishte përjetuar si fëmi luftën në Kosovë dhe të keshen apo të mirën që janë në gjendje të bëjnë njerëzit. Përimi i hajrijes edhe i shumë tjerëve shqiptarë që gjatë luftës dytë botnore kanë mri me, me, me reziku jetën e vetë për me shpetu një jetë njëri o tjerë tjetër në këtë rast të komunitetit jaudi, cilë të ka qenë të reziku nga, nga, nga nacizmin atë kohë, është vërtet uh, shenë e madhe edhe kombit ton, po edhe vlera, vlera njërzore, humane që duhet mi patë se cili kam. Irene Makler, një tjetër pjesë marë, fletë për rolin e shqiptarve. The fact that when everybody else was turning their back, the... Fakti që të gjithë po këthenin shpinën dhe shqiptarët i mbrojtën he mbrojtën njërës që vuanin dhe kishin nevoj për ndim, mendoj se është i mrekulua Në një sallë ku kishte shumë të mbijetuar, disa fal akteve të njerëzve që i ndihmuan, mirënjohja dhe dashuria e Estherit për Hajrien është diçka që ata e ndjenjë dhe kuptojnë thellë. As we commemorate and... Ndërsa kujtojmë natën e xhamave të thyer, ne kujtojmë të gjithë hebrejnë që vdiqën në luftë, por po ashtu nuk do të, të harrojmë kurrë ata që shpëtuan hebrejnë të tjerë, thot zonja Kohen. Për zërin e Amerikës, Keita Kostreci, Washington.